Ka nisur punën në sesionin e 4 të legislaturës së 10, Parlamenti i Shqipërisë, ku kryetarja Lindita Nikolla ka bërë një përmbledhje të arritjeve të sesionit të kaluar dhe ka paraqitur sfidat e këtij sesioni. Sipas saj, prioritet mbetet integrimi evropian dhe roli i kuvendit në këtë proces, por edhe reformat e veçanërisht përfundimi i reformës zgjedhore. Kemi filluar gjithashtu nga puna për forcimin e kapaciteteve institucionale të kuvendit për kontrollin e përputhshmërisë së projekteve me standardet e Bashkimit Evropian. Nëpërmjet monitorimit efektiv të përputhshmërisë së projektligjeve me këto standarde, për të garantuar cilësitë lartë të legjislacionit të përafruar. Reforma zgjedhore do të jetë gjithashtu një prioritet i këtij sesioni. I rekomandoj Komisionit Reformës Zgjedhore të përshpejtojë ritmet për përgatitjen në kohë të paketës ndryshimeve, duke patur si referencë edhe vendimin e gjykatës kushtetuese për votimin nga diaspora. Por tensionet nuk kanë munguar as në këtë seancë, kur pasi e ka kërkuar fjalën për procedurë, Sali Berisha ka hedhur akuzën ndaj qeverisë dhe kryeministrit. Kam paraqitur prej muajsh ligjin e heqjes së parashkrimit. Dhe ju zguxoni se i keni të mbushur dyshekt, frigoriferët, lavatriçet, kontot me para të vjedhura. Niko, ka ardhë Rozarta në shpinë tanë në njëherë? Zonjë, ka ardhë Rozarta të këti në njëherë të kujtë janë 400.000 euro? Unë merëm vetëm me dhjame, sepse ajë i stisë të gjitha këto. A e mërë të veshju tani? Tani i teke të ati dhe thotë 4 deputet të përjashtor nga këtë grupë. Edhe pas përfundimit të kohës së fjalës, ai nuk ka pranuar të largohet nga foltorja, duke e vijuar fjalën e tij drejt për drejt në rrjetet sociale. Këta dhe parlamentin duhet ta privatizojnë. Këta edhe opozitën duhet ta privatizojnë. Këta dhe fjalën e saj nuk mund ta tolerojnë, sepse këta kanë humbur çdo ndjesi ndaj qytetarëve. Në këtë situatë, krerët e grupeve parlamentare kanë njoftuar se fjalën e tyre që duhej mbajtur sot, siç do tradita, do ta mbajnë në seancën e radhës parlamentare. Zonja kryetare, procedojmë me pikën tjetër trendit ditës. Ne kryetarët e tjerë grupeve parlamentare do t'i themi fjalën tonë gjatë seancës pasardhëse të kuvendit. Edhe pas mbylljes së kësaj seance, Berisha ka vijuar të flasë në Facebook. Njoftimet që kanë të bëjnë me grupet parlamentare për katësinë në komisione, dorëzim mandate të deputetëve të tjerë do të bëhen në seancën e radhës. Faleminderit, këtu seanca mbyllet. Ikën dhe këto porozetën e murt me veti apo jo? Faktikisht 600.000 euro presin të kujt janë. Hajde thoni këtu. Hajde betoni këtu që si janë tuo janë. Urdhoni, ikën, jam bathen, ja, sa dolen eurot e rozes, jam bathen.